Mirë, jemi rikthyer në studion tonë për të prekur një temë pak delikate, të cilën e ka përgatitur kolegu im Klajt Gorica. Është një temë e cila në fakt të gjithë ne prindërve na shqetëson në një mënyrë ose në një tjetër. Për të folur pikërisht për të, do ta shpjegojmë më gjatë në vazhdim. Klajt do ta marrë këtë stafet, sepse unë jam pak e ndjeshme në këtë pjesën e autizmit. Ne sot kemi të ftuar në studion tonë ekspertën e pavarur Mariana Mirjaj, analiste e sjelljes BCBA, që duhet ndryshe analiste e sjelljes e certifikuar nga Bordi Internacional, pra nga të paktë shqiptarë që kanë këtë certifikim dhe është vetmja që jeton në Shqipëri që jeton. Faleminderit sipas jeni sot. Praktikisht në gjithë prindrit dëshirojnë që fëmija tyre të ketë një jetë sa më cilësore. Madje edhe ata që kanë një fëmijë i cili vuan nga spektri i autizmit, sigurisht që duan këtë gjë. Dhe sot fatmirësisht kemi mundësit ka trajtime të cilat përmirësojnë cilësinë e jetesës si për fëmijët, por edhe për familjet që duhet jetojnë çdo ditë me këtë gjë. Ne kemi përgatitur një insert i cili tregon pak a shumë cilat janë format e sjelljes që kanë lidhje me autizmin. Dhe më pas do kthehemi në studio me Marianën për ta folur konkretisht cilat janë këto metoda të reja trajtimi dhe çfarë rëndësie, çfarë efektiviteti kanë këto në trajtim. Dakor. Tani të thash që unë jam në natyrë shumë e ndjeshme në këtë pikë sepse më duket sikur nuk e di arsyen se pse, po në botë, po dhe në Shqipëri rastet e fëmijëve me autizëm janë shtuar jashtëzakonisht shumë. Ose tani mundësia e informacionit është shumë e madhe dhe si më thon ne përpara. Na duket ne sigurisht janë shtuar më shumë. Por mua më duket sikur është vërtet një problem madhore kohë. Gjithsesi predispozita ndryshon nga vendi në vend. Domethënë kishim në Francë ishte diku 1 në 69 fëmijë, ndërsa jo mfal, në Francë ishte përqindja më e ulët e rasteve, ndërkohë që ishte një shtet që ishte Katari. Katari ishte 1 në 66 fëmijë. Që ishte shumë si raport. Por nuk ka përshtypje se kam qenë madje në Katar dhe mendoj, më falni që po ju ndërhy. Një nga arsyet që ata e konsideronin si të tillë ishte martesa brenda fisit. Ah, okay, pas një veçori. Duke qenë se po, ata kishin një veçori dhe një problematik shumë të madhe. Në Katar ndodhet një nga spitalet më të mëdha në botë për sa i përket fëmijëve, pra problemeve tek fëmijët, smundjet dhe tek nënat. Ishte një nga investimet më të mëdha që kishte bërë qeveria e Katarit, pikërisht për faktin se gjithnjëherë më tepër fëmijët në Katar diagnostikoheshin që në moshë të hershme me diabet dhe me autizëm. Dhe një nga shpjegimet që ata kishin ishte martesat në vitin që janë bërë brenda fiseve, pra brenda familjeve, sepse vetë këto vende për të ruajtur pasurinë e madhe dhe për të ruajtur, si më thon, traditat që ata kanë bërë nuk e kanë për problem të martohen brenda një kulturës, edhe kjo ka sjellë. Po themi me kushërinë të dytë apo të tretë dhe kjo kishte qenë një nga problemet kryesore. Pra 1 në 60 ishte 166 në Katar, ndërkohë që në Francë është 1 në 40. Po në Shqipëri ku jemi sipas në të gjithë botën? 1 në 140 është në Francë dhe në Portugali. Pra është më rrallë, ndërsa në gjithë botën flitet për 1 në 54 aktualisht statistika mesatare, që është një fëmijë prekur me element. Mund të ketë shumë arsye që diskutohen. Një ndër arsyet është edhe informimi. Do më thanë, interneti ka kryuar një loj informimi që ndë një herë i alarmon prindrit pa që nevoja, po shpesher i alarmon me të drejt, duke parë disa video, si, disa informacione, dhe ky loj informimi dhe që është kryer nga mediat, nga shumë nga pediatrit, do më thanë nga sistemet e protokollit që janë futur që në pediatrë, se si e vlerësojnë fëmijë që në 16 muaj dhe lartë, tregon një lloj gjerësi të diagnostikimit pastaj në moshë të tjerë dhe kjo nuk dihet nëse vjen nga kjo apo vërtet janë shtuar rastet. Pra mund edhe që të ketë qenë aty autizmi, por thjesht ka qenë diçka më i fshehur dhe më i informuar ose më pak i daluar nga persona. Ose ne kemi pasur më të thjesht është më është pak i çuditshëm, është fëmijë që ka filluar të flasë vonë. Është tani stres apo ku diun ne kemi pasur pak shumë personazhe të fashëm janë diagnostikuar me autizëm tani kur shikohen shumë simptoma, kështu që mund të jetë shumë shumë arsye. Këtë, një pyetje kam, kam dëgjuar shpesh që thuhet Messi ka pak autizëm të lehtë, Messi futbollisti. Është e vërtetë? Sa thuhet shumë. Po ta shikojmë me detaje, të gjithë ne kemi ndonjë element të lehtë të spektrit. Sjellje, është qëllimi sjellje sigurisht. E gjithë kjo dinamika që ndryshon është kur këto lloj sjellje përsëriten ose këto lloj sjellje pengojnë cilësinë e ndërveprimit në jetën e përditshme dhe në marrëdhënien sociale me tjetrin. Kur kjo kthehet në një lloj problematike,
si çdo lloj çrregullimi tjetër në shëndetin mendor, dhe këto kur impaktojnë aq thellë jetën e individit, kthehen një problem që duhet trajtuar. Kjo është fokusi më i madh se sa vetë emërtimi autizëm. ABA, Applied Behavior Analysis, analiza sjellës së aplikuar. Çfarë konsiston? Është një metodë e cila shumë vite, sidomos në gjerësisht në Amerikë, Japoni, Kanada, ka studiuar sjelljen njerëzore. Që do thotë të gjithë komponentët se si ne reagojmë në bazat ditore, se si ne mësojmë diçka, që nga reflekset dhe sjelljet e mësuara pastaj, dhe lidhet me faktin që një sjellje ndikohet dhe mësohet në lidhje me efektin që ka në mjedis dhe çfarë e mjedisi konsiston në sjellje në njerëz. Okay. Që do thotë, duke parë këtë lloj këndvështrimi, duke studiuar deri në detaje sjellje dhe duke studiuar që sjellja njerëzore mbi të gjitha arritet kur përforcohet, si përforcim, që do thotë kur shpërblehet dhe ulet kur ndëshkohet, dhe duke kuptuar këtë variabla më gjerë, doli një trajtim goxha efektiv për fushën e autizmit. Domethënë, dhe pra duke studiuar sjellje njerëzore në tërësi të një përnjerëzimin, u arrit në këtë lloj. ABA është shumë e gjerë. Do thotë përfshihet OBM-ja, quhet në organizata, sjellje në organizata të punonjësve, përfshihet në pjesën e studimit të drogave, sjellje të personave që marrin lëndë, që nga lufta, ultimate goal, që do thotë qëllimi final është për një jetë më të mirë, që do thotë duke studiuar sjelljen dhe duke e ndryshuar ambientin që sjellja të rritet siç duhet, sjellja adaptet dhe tulet sjellja problem, normalisht që cilësia e jetës në tërësi ndryshon. Dhe duke e parë në këto komponent kaq unik, dolën disa lloj trajtimesh dhe efekt. Domethënë metoda ABA mban shumë teknika që aplikohen tek fëmijët, sidomos brenda spektrit të autizmit. Në çfarë konsiston, po themi kjo, ose ndihmon kjo lloj qasje? Nga gjithë evidencat që janë, për momentin është metoda më me evidenca shkencore, është një shkencë natyrore, dhe tregon efikasitet shumë të madh që t'i mësoj fëmijëve sjelljet adapte që e kanë vështirë t'i mësojnë natyralisht, pra siç flasim ne. Fëmijët që kanë prekur nga autizmi. Të prekur me autizëm, por dhe fëmijët me çrregullime të tjera të sjelljes, dinamika, probleme të komunikimit, merr të gjitha fushat e kognicionit dhe fushat e sjelljes që operon individi në baza ditore. Nëse kemi mungesa për shkak të fëmijët të tregojnë me gisht, ka teknika adapte të cilat e mëson fëmijës si të tregojë me gisht. Nëse fëmia ka probleme me kontaktin me sy, e zëm që është një element i spektrit, atëherë mëson disa. Mund të arrijë edhe kjo që të bëhet një fëmijë i tillë të shokë në sy? Mund të arrijën jashtëzakonisht shumë, pak nga eksperjenca ime personale. Se pjesa e syve është një nga pjesët më të vështira. Po, është një ndër elementët më të dukshëm që vjen re, por jo absolutisht që të jetë brenda spektrit autizmit. Por arrijet duke shpërblyer çfarë? Duke shpërblyer sjelljen adapte dhe duke ulur sjelljet problem të gjitha ato sjellje që pamë dhe njësër, që janë stereotipit, sjelljet përsërise, që e bëjnë individin të fokusohet më shumë tek izolimi i vetës se sa tek socializimi. Pra këtu është konsistenca, të mësoj çdo aftësi me metodën, me teknika të ndryshme që fëmia ka në mungesë dhe nuk i krijon dot natyralisht. Ka ndonjë ndryshim ose ka, domethënë, kjo lloj teknike ka një lloj efikasiteti më të lartë në një grup caktuar, po them kjo pjesa e autikëve që janë jo verbal apo verbal apo për të gjithë. Është për të gjithë. Do thotë, në momentin që kemi një sjellje problem, që kthehet problem për individin, atëherë futen teknika të ndryshme që ndihmojnë ta përmirësoj këtë lloj sjellje. Do thotë, ne nuk ndryshojmë direkt sjelljen në ndërhyrjen e metodës ABA, por ndryshojmë gjithë komponentët e mjedisit, të cilët kanë një impakt që kjo sjellje të përmirësohet ose kjo sjellje problem të reduktohet. Tu është konsistenca, që do thotë paralelisht ngrihen sjelljet adapte dhe ulen sjelljet problem, dhe duke ngritur aftësi të ndryshme që fëmia ka në mungesë në repertor, atëherë arrim që të bëjmë një lloj ndërveprimi më të gjerë, më kompleks në përditshmëri. Dhe gjithë qëllimi i metodës ABA, duhet ta theksoj këtë, është që të bëj që fëmia të jetë sa më i pavarur në jetën e tij. Sepse pavarësia në formën e një lloji cilësie jetese të familjes, është metoda të rritjes. E bën atë më social me të tjerët dhe përmirëson jetesën e tij. Po certifikimi nga bordi internacional BCAAB. Na shpjegoj pak si emërtesë. Është një proces i tërë i përditshëm. Po. Dhe dua të ndalem pak për të kuptuar dhe gamën e gjërave, sepse vërtet në Shqipëri
terapia ABA është terapi që po bën goxha vende pune. Do të thotë, shumë lokoped, shumë psikolog, shumë punonjës social po e aplikojnë si metodë për trajtuar fëmijë të ndryshëm dhe gama shumë e gjerë. Tani vet kur bën terapinë ABA është një lloj sistemi nga boardin internacional mbi këtë lloj metode që ndodhet në Amerikë aktualisht, i cili certifikon specialist që të supervizojnë ose të trajnojnë terapist, terapistët e metodës ABA. Ne kemi pasur në munges të kësajt, nuk ekzistonte një analist i sjelljes, BCBA, pra, board, i certifikuar nga boardi, që duhet kishte kaluar gjithë kriteret që ti certifikohesh, dhe në munges të kësaj është bërë shumë abuzim pa vedije ose me vedije, ose nga mungesa e informacionit, ose nga që fakti që nuk ekzistonte një lloj hierarkie pozitive në benefit të fëmijës dhe të profesionistit, patjetër. Duke qenë se tashmë është vendosur ky lloj sistemi, është e domosdoshme që të kuptohet që terapistët do të duhet supervizohen vazhdimisht nga një BCBA, kjo është ideja, nga një BCBA, nga një analist i sjelljes, kudo në botë, nuk është e thënë, tashmë interneti dhe pra diçka globale ndërkombëtare që është njësoj si për ne në Shqipëri tani dhe është vetëm në Shqipëri që të supervizohen në mënyrë të tillë që të provojnë një ndërhyrje sa më cilësore dhe efektive në jetën e fëmijës. Gjithmonë për trajtimin ABA. Për trajtimin ABA. Kum të zhvillohet ky trajtim? Gjithmonë në shtëpi apo qoftë në shkollë apo po, në qendra të caktuara? Ka qendra të caktuara që bëjnë trajtimin kryesisht që është 1-1, që do thotë ngrenë një sistem programesh të caktuar që fëmia ka në mungesë, është totalisht individuale programi se cili fëmijës që hartohet, dhe 1-1 është raporti terapist-fëmijë që krijohet në ambientin e qendrave. Ose mund trajtohet pjesa e grupit, por, unë e them dhe rithem gjithmonë, që ne duhet të trajtojmë sillja pikrisht aty ku ndodh. Që do thotë, nëse sillja probleme është në kopësht, aty duhet të shkohet dhe të kryhet trajtimi. Pra të shkojë specialisti në kopësht, po, ndjeke aty në orë, ndjeke aty ku ndodh sillja probleme. Nëse sillja probleme ndodh në shtëpi, do shkohet në shtëpi. Domethënë në ambientet pikrisht ku sillja shfaqet, atëherë mund të bëjmë dhe trajtimin më efikas. Të kthejmë pak aty ku e lëm më parë. Teknika ABA, për fëmijët jo verbal, duhet të di, deri ku mund të arrijmë pjesën e komunikimit? A bëra këtë pyetje faktikisht gjatë kohës ishte inserti, por duhet të... Nga eksperienca ime tashmë 8 vjeçare, mbi këtë, shumë nga fëmijët përvetësojnë të folurin. Dhe një ndër qasjet e para të prindërve është që ti drejtohen një lokopedi për të krijuar fjalën. Po të vërtetë ne shikojmë që fëmijët me vështirësi të spektrit autizëm, edhe kur e krijojnë fjalën, e kanë vështirë ta përdorin në kontekstin e duhur kur duhet dhe si duhet. Që do të thotë, përveç se krijimit të fjalës është shumë e rëndësishme që kjo fjalë të përdoret në një kontekst dhe fëmia ta përdori në benefit të socializimit, të ndërveprimit me tjetrin dhe në benefit të kërkuarit të gjërave të veta mbi gjitha. Dhe shpeshherë ne shohim që fëmia fillon gjatë trajtimit, fillon në konceptin e imitimit, që është baza për të krijuar pastaj çdo lloj reagimi dhe një ndër imitimit është pjesa e të folurit. Dhe duke pasur këtë lloj krijimi të fjalës, fillon dhe përdorimi dhe eksplorimi më kompleks i programeve. Në rast se fëmia nuk krijon fjalë, që ne fatkeqësisht statistika tregon që 30-40% e fëmijëve ka gjasa të mos kenë vokalizime, fjalë, domethënë. Ne shikojmë që vetë gjeste të ndryshme të fëmijës janë domethënie që të kenë një impakt në ambient, të kenë një efekt pra në ambient. Pra krijohet një lloj gjuhe individuale. Dhe të paktën në Shqipëri, në trajtimin tonë që bëjmë shpesh trajtimin, trajnimin ABA, që e bën qendra autizmit në Shqipëri, bëjmë një ndër temat e trajnimit është komunikimi PECS, që do të thotë mand të shkëmbimit të fotove. Pra në rast se fëmia nuk e krijon dot fjalën dhe është një vështirësi e theksuar aty. Drejton gishtin mbi foto dhe ndihmojmë, është një çasje gjëre që në fazat fillestare është shkëmbimi një fotoje për të kërkuar gjëra që do dhe shkon deri te fazat finale të PECS, krijon një fjali të plotë me foto të cilët komunikojnë mbi të gjitha nevojën e studentit që të kërkojë gjëra. Është shumë e rëndësishme, është e drejta jonë një etike që të kërkojmë gjëra që duam. E kuptoj. Tani që të bëhet trajtimi? Duhet bërë diagnostikimi rreth parë. Si veprohet në vendin tonë? Pra, për një çift prindërish që janë sot me një fëmijë që dyshojnë, çfarë ndodh që ata të diagnostikojnë, si mund ta bëjnë këtë? Diagnostikimi shpesher ka dhënia një prognoze tregon që deri ku mund të eci një fëmijë, por përsëri nga eksperienca ime, dy fëmijë janë komplet të ndryshme nga njëri tjetri, që do thotë, se cili ka, duhet të ngrihet një program unik i trajtimit të se cilit fëmijë.
Konkretisht sot në Shqipëri, shkon ke mjeku familjes, mjeku familjes sot kanë pak dyshime, çfarë bëhet më brapa? Shkon tek pediatri që ndjek fëmijën zakonisht, kryesisht pediatrit janë ato të parë që pikasin ose edukatorët në rastin e fëmijëve që shkojnë, sepse çdo një edukator që ka vite eksperiencë ka një sy të dashëm që informon prindin. Pastaj kryesisht shkon tek neuropediatri infantil, që mund të bëj ka të drejtën për të bërë diagnozën ose mjeku pra ose psikologu klinik. Por përveç se kësaj shkon edhe te specialist të zhvillimit, të cilët masin zhvillimin e fëmijës se ku qëndron aktualisht. Dhe kjo është esenca më e madhe, që të matet se ku qëndron vështirësia në sjellje dhe ku është zhvillimi i fëmijës në mënyrë që menjëherë të krijohet një plan pune që ta ndihmojë fëmijën individual të mbasi kohë. Fatkeqësisht shpeshherë ndodh që ekziston, prandaj them diagnoza nuk është kriter trajtimi. Edhe në moshë të hershme, që do thotë ekziston që lëre të bëhet 3 vjeç sepse ky fëmijë ndoshta do krijojë. Po ndoshta do flasë. Është dëshira, është dëshira prindërve që thonë të presin sa më ndoshta bëhet. Etapa mohimi që nga vështirësia është e pritshme që të ndodhin, por nga gjithë hulumtimet, studimet dhe të gjitha këto aktuale që po vëzhgojnë botë, trajtimi para moshës 3 vjeçare është jetik për fëmijët, që do të thotë të mësuarit e aftësive që kanë mungesë para moshës 3 vjeçare ka një impakt shumë më të madh se mbas moshës 3 vjeçare. Prandaj është shumë e rëndësishme ta pranojmë që në fillim dhe ta trajtojmë. Është shumë e rëndësishme që ndihma sa më herët të merret, ajo që quhet ndërhyrja hershme, ka një efektivitet shumë më të madh në krijimin e sa më shumë aftësive dhe në kapjen e ritmet të zhvillimit. Ti the një moment që ABA mund të përdoret në shumë fusha, jo domosdoshmë zhvillim të autizmit, po çrregullimi i hiperaktivitetit është një fenomen që haset ke shumë fëmijë. Pra, nuk kurse flasin e tjerë, po kanë një hiper me zor përqendrohen kanë disa. Domethënë unë duke qenë dhe analiste e sjelljes, më janë drejtuar shumë prindër që tashmë shqetësohen për ikë sjellje të fëmijës. Dhe dinamikat janë nga më të gjërat. Për shembull, ka fëmijë që kanë sjellje agresive në shkollë dhe prindi ka shqyrtuar për të krijuar një plan ndërhyrje për sjelljen. Ka fëmijë të cilët sillen në mënyrë agresive nga xhelozia ndaj motrës ose vllajt. Ka fëmijë të tjerë të cilët kanë problemin e përqendrimit. Të gjitha këto trajtohen me metodën APA. Domethënë është një metodë goxha efikase. Por, hapi i parë që të trajtohet, pa tjetër, është studimi i sjelljes. Është një proces i gjatë që kryet, për kuptuar me detaje se si të modifikohet dhe të ndryshohet të sjelljes. Kuajt, ndihmojmë ke pjesa e autizmit, apo është një mit? Nuk e di, se është një loj shpreje që thuhet kuajt? Kapshe, shtoj, kapshe, shtopjake, qeni, matja, që të gjë që po themi fëmijët... Kjo është rubrika e miteve. Kjo është rubrika e miteve. Kumë të dhe vërtet? Ka fëmi që mund të pëlqejnë kuajt, atëherë është diçka që ndimon. Ka fëmi që mund të pëlqejnë jashtë zakoni shumë macet, dhe mund të ndihmoj macin. Pra në jo gjithmonë kuajt, kafshët. Është kafshët dërsiv, ka fëmijë që i kanë frikë dhe nuk duan t'i afrojnë, kështu që është diçka që shkakton ankth dhe nuk e ndihmon. Kështu që është unike për preferencat. Ishte ajo që të pyet edhe pak më parë, vaksina, vaksinimi. Unë sa herë që më është dashur të bëj një vaksin vjetore, djalit gjithmonë ka marrë a marrë me këto vaksinat se kushtë shkaj të sidomos për atë të fruthit sidomos. Është çuditshme se tani kjo është një ndër pyetjet që mbëhet më shpesh nga prindrit. Dhe duke konsultuar dhe me supervizoren time që është 30 vjet në Amerikë që studion dhe vëzhgon dhe ka një eksperiencë shumë të gjerë mbi fushën e autizmit dhe gjithashtu bazuar në studimet e shumta që janë bërë mbi këtë temë, del që nuk ka një lidhje eksakte të vaksinës me shkaktim të autizmit. Një lidhje të dështuar dhe të sigurt. Unë këtë pjesë kam lumtuar shumë. Dhe historia e kësaj ka filluar që në këtë shtatën, kur një mjek anglez bëri një shkrim me 12 nxënës kishte studiuar ai, 12 me autizëm, dhe mbasi u bë Will Kiss, e ka pas mbi emrin, më duket. Dhe kjo u publikua, ky shkrim i këtij u publikua ke The Lancet. Një gazet, po. Dhe ky ishte problemi kryesor. Dhe aty pastaj mori një hënë të jashtëzakonshme, u bën një promovim. Robert De Niro bën Vax, bën dokumentarin, sepse ai ka një djalë autik dhe aty pastaj mori vend, jo vetëm në Shqipëri, por kjo ndodh në gjithë botën. Ama sot studimet realisht janë aq të rruse saqë. Dhe madje supervizorja ime në kohën e universitetit tregonte që kemi një rikthim të sëmundjeve që nuk kishin ekzistuar për vitin e radhë prej frikës së vaksinave. Shumë po fëmijë po preken nga mungesa e bërjes së vaksinës, nga një lloj frike e madhe, po bën një dëm shumë të madh tek fëmijët me probleme shëndetësore. Një pyetje të fundit. Një të fundit, sa i përket kostove. Jashtë paktën sa hulumtovon, është diku ke $60,000 në vit. Do shta dhe më shumë në shtetet saktuara.
në Shqipëri, mesatarisht, sa i duhet një fëmijë për të bërë balluar një fëmijë? Një familje që ka një fëmijë të tillë. Tani, nga përsëri po nisem nga eksperjenca ime të japim vazhdim, është problemi financiar është një problem shumë i madh që ne shikojmë vazhdimisht me prindrit, në mos në fazat fillestare të trajtimit, se trajtimi zgjat, është një diçka fatgjat dhe është me vite. Dhe duke parë që trajtimi zgjat, fillon dhe kosta ekonomike bëhet një rëndësi shumë e madhe për shumë nga prindrit, dhe në mungesë të mos t'i krijosh fëmijës mundësinë të trajtohet nga mungesa ekonomike është një dhimbje shumë e madhe për shumë prindër. Zakonisht kostot janë të ndryshme, fillon në 10.000 lekë të vjetra orë deri në 15.000 lekë të vjetra. Jo, flas një kosto vjetore, po themi, sa mund të shkojë në Shqipëri. Pastaj secili klient ka nevojë për orë të ndryshme. Por sipas përsëri studimeve këshillohet minimumi 2 orë në ditë çdo ditë. Për 5 herë në javë. Bëj llogarit vetë, tamam. Shumë faleminderit e dashur që ishe sot me ne dhe për të gjitha sqarimet që na ke sjell, po dhe për punën që bën Mariana në mënyrë të palodhur dhe të shpresojmë që të rriten rastet e përmirësimit, po themi, të situatave të autizmit në vend. Sigurisht është një punë e cila kërkon edhe hulumtime të vazhdueshme në vazhdimsi, sepse vetë kërkon hulumtime dhe kërkon bashkëpunim mes profesionistëve dhe një bashkëpunim shumë të fortë në mënyrë që një punë të jetë gjithmonë më produktive, më efikase. Faleminderit Mariana. Ju. Mirë, do shkojmë tani në hapësirë publicitare. Pjesën e tretë ja kemi lënë sportit dhe këtë herë do të kemi të ftuar që na vinë nga Maqedonia, apo jo? Ai kemi vërtet shumë të rëndësishëm, miq special. Rikthehemi pas pak.